të burgosurit luajnë volejbol. Njerëzit të cilët për shkak të veprave të tyre kryejnë dënimin në burgun 325 në Tiranë, sot janë dhier disi më të lirë. Me iniciativën e drejtorisë së burgut, sot aty organizuan disa aktivitete sportive. Drejtori këtij burgu i pyetur për këtë aktivitet, thotë: Aktiviteti që po zhvillojmë sot është në kuadrin e zbatimit në vazhdimësi të disa aktiviteteve që me daljen e ligjit për trajtimin e dënuarve nga sektori edukimi dhe nga mbar administrata është parë domosdoshme që shtrirja e tillave aktiviteteve kulturore, sportive, artistike që nuk kanë qenë të pakta në institucionin tonë. Kjo synon një reintegrimin e tyre në shoqëri, që ato të mos ta kuptojnë veten të mbyllur brenda hekurave dhe brenda telave të burgut, por janë këto njerëz të cilët tani vuajnë dënimin dhe më vonë do riintegrohen në jetën e lirë shoqërore. Madje në disa momente kur ekipi të burgosurve ishte në disavantazh me të rinjtë e shoqatës Don Bosco, vet kryegardiani i burgut merr dhe rolin e trajnerit. Gjithashtu dhe gratë që kryejnë dënimet në këtë burg kanë harruar disi të shkuarën e tyre të dhimbshme. Kanë dhënë më njëan kujtimet dhe janë shndruar në sportiste. Madje dhe fituan ndaj vajzave të reja të servitura. Sot të burgosurit e këtij burgu harruan për pak momente se ata janë disi ndryshe, janë të dënuar. Të paktën sot ata u ndjehen më të lirë.